Kandidati i Partisë Demokratike për kreun e bashkisë të Tiranës, Halim Kosova, është takuar me banorët e një prej zonave më të varfra të Tiranës pranë shkollës së bashkuar. Banorët atje janë ankuar për kushtet ekstreme ku jetojnë. Jo, nuk vu popullin për bukë, po ne pornon për bukë në gojë, po ti po vetitarën ke fytyje. Dhe po bimi nuk po e japin në lekë të invaliditetve. Ne aty po ikin asyt. Teksa kandidati demokrat Halim Kosova ka vizituar banesën e një familje në gjendje të rënduar ekonomike, ai theksoi se është i vendosur për të pasur një program realiste të prekshëm për qytetarët, ndërkohë që edhe shtoi rëndësinë që ka vota 21 qershorit për të gjithë ata. Ideja ime është që të gjithë ta keni të mundur një copë mundësi për punë. Sepse ju vini këtu nga halli, po që po të kishtë mundësi me punu ose me marë rogën si gjithë, si pjesë e mirë, ata e dinit vetë ju se që ka tunë dhe si arxoni legën në shpi. Të kemi 2 muaj nga e rion vendia që s'marim në neve pensionin. Dhe ka ikë gjithë lagja, në është në Gjermani. Dhe gjithë lagja, gjithë do, ka ikë në Gjermani, sepse është ekonomia për to. Aso, aso. Nuk është fjala për të bëca premtime, po është fjala për me paralitetin që programi që do ndërtojmë tjetë i prekshëm nga gjithë dhe tjetë frutdomën së për gjithë. Ajo që më përqenë është që ka arë koha që duhet vlerësu vota juaj. Dhe ju këtë mundësi që keni për votën e juaj, ta shfrytëzoni për të mirën e juaj. Donë aty ku vërtet ju ndërtoni një perspektivë. Nuk është puna për të fitu diçka në votim, po është puna për të fitu 4 vjetët.